Imagjinoni të jeni në një shkollë ku ju takoni një brirshin tuaj dhe kaloni avantura të mahnitshme së bashku. Kjo është pikërisht ajo që farë ndodhë në shkollën e vajzave për një brirsha. Në serin e librave të tituluar Shkolla e një brirshave nga autorja Julie Sykes. Në serinë e librave Shkolla e një brirshave, ku që shka është magjike, se cili nga librat e kësaj serie ndjek një qift, fëmijë dhe një brerësh, ku në librin e saj ne do e ndjekim historinë e Sofis dhe një brirshit të saj të veçantë të quajtur Ylbere. Sofia është një vajzë 10-vjeçare, ku tashmë ka ardhë koha që ajo ta kaloi një vit në një ishull shumë të bukur ku do të stërvitet në shkollën e një brirshave, duke u stërvitur dhe duke u lidhur me një brerësh të veçantë. Ajo tani është caktuar që të lidhet me një brirshin të quajtur Ylber, ku ata do të krijoj një partneritet që do të zgjas për tërë jetën e tyre. Mirë po, Sofia në fillim ndihet shumë e mërzitur pasi që kalon pas në shtëpinë e saj, kalin e saj të dashur, dhe shqetësohet se mos po e trafton atë duke u lidhur me një brirshin e saj. Sidoqoftë, përmes kujdesit ndaj njëri tjetrit që do ta ketë Sofia me një brirshin e saj dhe zbulimit e ndalimit të një komploti të keq, ajo do e kuptoj që zemra e saj mund të rritët për të akomoduar edhe më shumë dashuri edhe mëson të lidhet me një brirëshin e saj. Kjo është një histori që i mëson fëmijët të ndjekin interesat e tyre, mirë po edhe ju tregon që në zemrën tonë çdo herë ka vend për miqtërinë.